20 von 10 vitën në opozit. Dhe pas 8 vitëve në opozit, shkonte, pasi ja kishë rëmbyë zjedhjet, pasi kishë shkelmu zjedhjet, shkonte dhe në seancat e para i votonte Borxhin e Dirams. Shkonte dhe në seancat e para votonte Vetimun e Dirams. Pra partia kishte një problem madhor me opozitarizmin e saj. Por partia është zgjuar tani. Është rrit, është regjistruar se do të regjistrohemi dhe do të vazhdojmë këtë betejë. Ndaj dhe kam besim të madh. Kam besim se ky revolucion nuk është vetëm i Partisë Demokratike. Ky është revolucion i gjithë shqiptarëve. Asnjë shqiptar, nuk ka shqiptar, përveç një grushti hajdutësh, që vjedhin pasurit e këti vendi çdo ditë. Nuk ka. Që të duan një kryeminist që shkon në parlament. Të duan një kryeminist që dhunon kushtetutën. Të duan një kryeminist që vjedh me firma FAP dhe 420 milion euro. Dhe thot edhe më thoshte, ja ku janë djegësat, që si janë asnjë. Do një kryeminist që justifikon çdo vjedhje. Kam këtu kontratën të fushës me njerëz Floridë Gëshar. Nuk ka asnjë fjalë, asnjë germ, asnjë shkronjë për shpik të ponderuar që shpik hajduti. Një shpik e hajdute. A e ka e shkruar e zezmi i të bardhë. 29 euro për ton kur të digjen nga inseneratori plera, që duhet paguen, thot biles, në fund të muajt e ka gjitha praktikat. Kurse këta tani për të vjell, në zorën të ponderurin, që se kështon kontrata së kërkun. Një grup i shpërftyrur hajdutësh, kursin, ka shkel çdo rregull, ka shkel marrëveshje stabilizim asocimit, ka shkel po grabit pasurin më të madhe të vendit. Kësisht me klanën e ti, me vllaun e ti. Ili gjithet në 10 afera. Amand Josifin, pyet e njëre, e takoj apo se takoj në Abu Dhabi? Apo qoj Olten për të takuve? Qeveria e inkriminuar. Kush e vrau Kenjanën? Se nga Kenja. Kush e fshehë krimin? Këta e fshehën krimin. Po e vërteta do të dalë. Këta janë të inkriminuar. Fund e krye, prit. A mund të duhet shqiptarë? Kjo ka të bëjmë me demokratën? Jo, ka të bëjmë me çdo shqiptarë. Ka të bëjmë interesat e gjithë shqiptarëve. Ka të bëj me dhunimi e të drejtave, ekonomisë, buxhetit dhe të ardhmës të gjithë shqiptarëve. Ndaj dhe ky revolucion ka një target dhe ai është Edi Rama. Një objektiv. Fundit, zoti Berisha, keni bërë një akuzë shumë të rëndë ndaj zyrtarëve të lartë Partisë Socialiste, madje dispononi se keni edhe provat një video erotike. Në madje, kjo bërë shkak edhe për përjashtimin tuaj nga Parlamenti i Shqipërisë. I propozuat deputetëve që të bënin një grup prej 3